Atëre vajza. Si për herë janë të mrekullueshëm dhe sponsorat të Portokallis. Që i falenderojmë. Dhe janë AMC, Western Union, Banka Kombëtare Tregtare dhe Bujrat Vive Krom. Naturisht edhe Institutin e Bukurisë Frontera dhe Butik Bazar që kujdeset si gjithmonë për ne. Mi falenderit. Një urim i madh për të gjithë postave, naturisht. Do një diçka nga posta elektronike, kështu speciale. Po, naturisht, posta elektronike. E para është me dy pleq, bënde ditëvimje plaka, bënde 75. Ullur në sëranda aty dhe, me ato duar që dishë një emocioni dhe sa nga pleqeria, plaku i thot plakas. Dhe jo, se në shirë dhe po ikim si për në të botë, po, që mos më gjelet me rakë, do me thënë, të më hapër zemrën sot. Qa kemë, qa do, mërë, qa do? Po në 10 fëmi, kam dyshuar gjithmonë të kjoj fundit. Thuaj, më ke trazëtuar në një herë. Ah, sajtë sa pika lotë. Po, folë, maj folë, se s'më ngele të atri, folë. Atë të fundit e kam me ti. Titaniku, Titaniku, kapiteni mbledhë dhe gjithë pasagjerë në bordë. Dhe gjoni këtu, miqtë mi. Do t'u japë dy lajme. Një shumë të mirë dhe një shumë të keqë. Këtë do një fillim. Të keqin, të keqin. Titaniku do mbytet. I miri, i miri. Dhe do fitojmë 11 Oscar. E dini ju vajza që femra shqiptare është edhe veçantë. Dhe më thënë edhe në të bërit dashuri. Ashtu, o? Po, e dhiti për shumë një femër amerikane qëfar bënë në momentin që bërë dashuri? Jo, më gënë më gëtë atim. Ja bënë yes, yes. Një Gjermane ja bënë good, good. Kurse i shqiptare, mos i të regoj njeri ju. Ja, ja. Nuk jam dakor, kjo. Nuk sa është për i të dyja, mo, jo? Për së dash, gëni. Uja, lave, quma! Hajde, sondaj, hajde! Sondaj, no?